e ambasadori italian në Kosovë Antonello De Rio e mbështit hapjen e urës së ibrit, por jo vetëm me vendim të një anshëm. Ta ndjekim një deklaratë të tij dhënë agjencisë Kosova Press. Hapja urës, si që është thënë edhe në nivel të bashkimit evropian dhe të kuintit, duhet të jetë një akti përbashkët për mes një operacioni të koordinuar me faktorët ndërkombëtar. Prandaj, ajo që kërkojmë, si në shumë situatat të tjera, është që të ketë koordinim me komunitetin ndërkombëtar. Hapja e kësaj ure duke pasur reflektime në aspektin e sigurisë, si pas nesh, duhet të vlerësohet me kujdes. Sekuritario. E në një tubim ku pritej të ketë gjuhë fort